do të presidentë është legjituar ditën e djeshtë në raportin para prak i asaj qëfar ka refleksuar Komisioni Venecias në lidhje me përplasjen me mashurancët, ju jep të drejtë në fakt i ju, si duhet ta komentojsh, qëfar do të ndohë, Matej, pas asaj? Duk, mendoj se kjo është çështje e Venecias, sepse kushtetut në Shqipërisë Venecia ka shkryt. Tani kjo ka qënë edhe mbetet që prej 115 ditës që çështje drejtësisë e hetimit që të bëj veprimet e dura, që askush në Shqipëri mos dalë me kushtetutën edhe mbi ligjin. Megjithatë foli në favor tuaj. Është kjo një sinjal pozitiv në kauzën tuaj? Nuk e komentoj për arsye sepse mbi dokument ka patur një konfidencialitet. Kështu që por unë ua kam thënë që përpara që kushtetutën tonë, sidomos për gjykatën kushtetuese e ka shkruar vetë Venecia. Zoti Presidenti, lata fat mazhurancës 15 marsin, nëse jo, deklarua që do të shpërndanit parlamentin. Ka patur gjatë këture ditve reflektim, ka zëra që mazhuranca po të nëton të negociojnë presidencë? Tu kemi ardhur për të parë një spektakl të jashtë zakonshëm, edhe gëzojmë që vllaznia vazhdon shkëlqen në lojrat me dorë. Faleminderit.